Këtë të diel, Luiz Inácio Lula da Silva u rizgjodh me shumicë presidenti Brazilit. Historia e tij është e jashtëzakonshme dhe ka frymëzuar miliona, jo vetëm në Brazil, por në të gjithë botën. Ai u ngrit nga një varfër në presidencën e Brazilit, pastaj u rrëzua pas një skandali korrupsioni. Dhe së fundmi bëri një rikthim spektakolar si udhëheqës i ekonomisë më të madhe të Amerikës Latine, në moshën 77 vjeçare. Lula, si shtëritet me përkëdheli nga populli, u gjend për para presidentit aktual të ekstremit të djath, Bolsonaro, për të fituar një mandat të tretë në krye të vendit. Vetëm 18 muaj më parë, heroi majt me mjekër, ishte një udhëheqës politik, i burgosur në një skandal korrupsioni që ndau kombin, por neveria ndaj partisë së tij të punëtorve, e vendosi Bolsonaro në detyrë në vitin 2018. Megjithatë, konservatori i guximshëm dhe përçarës humbi shpejt popularitetin pas menaxhimit jo të mirë të COVID-19, shkatërimit të mjedisit dhe komenteve të tij, të kritikuara si raciste, seksiste dhe homofobike. Ne duhet të rregullojmë këtë vend që populli brazilian të buzqesh përsëri, citohet këtë thënë Lula gjatë një fushate të palodhshme, në të cilën ai e përshkroi vendin dhe u shfaq në podcast të njohura për të joshur votuesit më të rinj. Ai u zotua se në sundimin e tij, brazilianët të jenë në gjendje të rikthehen të hampisa dhe të pinë bira në fundjavë, duke referuar prerjes popullore të mishit të viçit, që inflacioni i lartë e bëri të paarritshëm për shumë njerëz. Komentet zbulojnë aftësinë e njohur politike dhe goditjen popullore, që e bëri atë të dashur për shumë njerëz në mbar globin, me Barack Obama që dikur e quajte atë politikan më popullor në tokë. Karizmatiku Lula ishte favorit i lehtë gjatë një fushate të gjatë dhe polarizuese zgjedhore. Megjithatë, zgjedhjet shkuan deri në balotazh me Bolsonaron, që nuk u dorëzua deri në fund. Lula u largua nga detyra në vitin 2010 si një hero, i cili kryesoi një boom ekonomik të nxitur nga mallrat që ndihmoi në nxjerrjen e 30 milion njerëzve nga varfëria. Me gjithë frikën në ato kohë se marka e tij e majtizmit do të ishte shumë radikale, administrata e Lulës 2003-2010 përzjeu programe të reja sociale me politikën ekonomike miqësore ndaj tregut. Ai fitoi një reputacion si një udhëheqës i moderuar dhe pragmatik. Lula gjithashtu e ktheu Brazilin në një lojtar kysh në skenën ndërkombëtare, duke ndihmuar në sigurimin e Kupës së Botës në vitin 2014 dhe Olimpiadën 2016 në Rio de Janeiro. Në fund të kohës së tij në detyrë, vlerësimi i tij pëlqimit ishte 87%, shifër kjo e pa precedent. Por më pas, ai u zhyt në një skandal masiv korrupsioni të përqendruar në kompaninë shtetërore të naftës Petrobras, që përfshiu disa nga politikanët më me ndikim të Brazilit, drejtuesit e biznesit dhe PT-n. Lula i ka mohuar gjithmonë akuzat se ka marrë rishfete. Sidoqoftë, ai u burgos në vitin 2018, vit kur Bolsonaro fitoi. Ai kaloi më shumë se 18 muaj në burg, përpara se të lirohej në pritje të apelit. Dënimet e tij u hodhën si të pavlefshme vitin e kaluar nga gjykata e lartë, e cila gjeti se gjyqtari kryesor në këtë çështje ishte i njanshëm. Megjithatë, ai nuk u shfaqsua. Shumë brazilianë mbetën të traumatizuar nga përmasat e skandalit të korrupsionit, ndërsa shumë të tjerë kanë kujtime të mira të prosperitetit ekonomik në sundimin e tij. Të tjerë votuan për të, thjesht për të parë largimin e Bolsonaros. Nga varfëria dhe revolucionar në Shqipërinë Hoxhës president, Lula u rrit në varfëri të thellë. I shtati nga 8 fëmijë të lindur në një familje fermerësh analfabet në shtetin e that verilindor të Pernambukos. Kur ai ishte 7 vjeç, familja e tij u bashkua një val emigrimi në qendrën industriale të São Paulos. Lula punoi si lustrues kupucësh dhe shitës kikirikësh, përpara se të bëhej metalpunues në moshën 14 vjeçare. Në vitet 1960, ai humbi një gishtë në një aksident në vendin e punës. Ai u ngrit shpejt për të bërë kështu kreu i sindikatës së tij dhe udhëhoqi greva të mëdha në vitet 1970. Që sfiduan diktaturën e atëhershme ushtarake. Kujtojmë se ai ka qenë edhe në Shqipërinë Enver Hoxhës në atë kohë, ku është përgatitur si guerillas revolucionar, me shumë të rinj nga Amerika Latine dhe Afrika. Në vitin 1980 ai bashkëthemeloi Partinë e Punëtorëve, duke qenë kandidat i saj për president 9 vite më vonë. Lula humbi 3 ofertat presidenciale nga vitin 1989 deri në vitin 1998, më në fund ia doli në vitin 2002 dhe përsëri 4 vite më vonë. Dhe kjo ishte fushata e tij e 6 presidenciale. Babai, dy herë i ve, i 5 fëmijëve, i mbijetoi kancerit në fyt dhe në vitin 2017 humbi gruan e tij me të cilën ishin bashkë prej 4 dekadash, Marisia Leticia Rocho, nga një goditje në tru. Lula ka thënë se është sërish i dashuruar sikur të ishte 20 vjeç me Rosangela da Silva, një sociologe dhe aktiviste e PT-s, me të cilën martuan në maj.